Mirëmëngjes. Mirë se na kthehesh. Mirë se ju gjej prapë. Si kalon në pushim? Mirë shumë. Mirë shumë. Po. Pushim të hershëm. Mas mirë ti ashtu. S'ka shumë njerëz, ma qetë, a po, a hape me, a shohën me gërshon. Jo, gërshon, si këshim pas, po. A po. S'po të be veti, jo. Jo. Mirë, kemi një historie interesante, është Edona Zeqiri, apo jo? Po, është Edona Zeqiri, një piktore, po sillim artin e saj, po në një dimension tjetër, pas diplomimit në pikturë që ka bu master në degën e pikturës, ai nuk është që marë intensivisht me pikturën, sepse ndërku e ka pas një pun tjetër si edukatore në një institucion privat në Kosovë, mirë po kam bitë shtatë zonë, edhe tani lindja e djalit nuk e ka gëzumu punën e njëjtë që e ka pas, edhe normal, kur mas shtatë zanis, është do është më marë me diçka, edhe ka mendu... Pse bashkë kur kam i shtatë zonë, kam i pa punë? Pa punë. Atëherë nuk e di, nuk... Sigurisht e ka hekë, e privat që mos mi a pagu kohën e Leonis. Pushimin e lindjes, po më duket, kjo është arsyeja. Kur është këty, ka mendu që ka mundet me bëjt diçka për me i gëzua të ardhëna që i ka pas, sepse ka qenë ashtu e pavarësume në një farë mënyre, edhe ka thonë, okej, po bëj diçka që di me bu mas mirë, kjo është piktura, dhe tashmë arti në pjatë është jetike për të, sepse ajo po punan për mi pas të ardhëna të veta. Ajo posil tashmë portretit, tashmë një ku posil portretit e fëmive në pjatë, kjo është edhe një si mirë të ardhje për fëmijet që vinë jetë. Po një story më të detajuar se si duken këtu pjata dhe shumë qka tjetër, mund të mësojmë për mes historias. Kishte zgjedhur një fush e cila i ofronte mjaft pasion, por jo edhe të ardhura financiare. Nuk ka shumë koqe kur përfundoi degën e pikturës dhe pa bërë pauzë të gjatë në këtë drejtim, ajo sërish gjeti veten për të bërë atë që din më së miri. Brusha, ngjyra e pjata janë të vendosura në një tavolinë. Por për te i këtyre mjeteve, ngjyrat janë bërë lodra të djalit të saj që shumicën e kohës e mban afër vetës. E rrethuar çdo ditë nga portretet e ndryshme, punë të cilat i realizoi gjatë kohës së studimeve. Sot ajo praktikon një lloj arti, por i shprehur në një formë tjetër. Me pikturë jo marr kur jam kanë më shumë në fakultet. E pjesën tjetër të kohës e kam kalu të punu në qerdhe me fëmijë. Ndoshta edhe kjo kon arsyeja pse unë ka shty tash ma shumë e punu me sene për fëmi, saksisht me pjata për mirësardhjen e fëmive. Janë këto punimet në pjatë në logën e Edona Zeqirit, e nisur si një alternativ pasi disa jo paralindjes së të birit, kishte humbur vendin i punës. Mas lindjes djalit, ka menu shumë sende që ka me bo. Njona për ty në të e pas për asysh fakultetin që e këmë kry pikturën, ka qenë me bo diçka dvogël që edhe muj me këshyrt njëtën në kodialin edhe me pas afer vetit, edhe me mujt me punu. Ta është djali për më dimon shumë, për më jepë në gjyrat, edhe për knoqna në këtë rolin e amësis, edhe të pikturimit ku përgjej vetën në dy anë të njëtën ku. Mirë se ardhin e një përve dhe mbesave për mes këtyre dhuratave mund t'i personalizoni si pas që i fituaj. Fillim, kanë fillu me kërku vetëm pjata mirë se ardhje, me peshën, gjatësin e fëmijut, emrin, po tash kanë fillu me kërku edhe portrete, që kjo e bënë pak ma të veçanë punën të. Edhe pju pëlqenë ma shumë me pas kujtim një fotografi kërë konë bebja e vogël, edhe me majtë kujtim si portret, jo vetëm si fotot.
Çmimet për një pjatë të tillë variojnë. Punimet më të thjeshta me gjithë postën e shpejt arrijnë çmimin 15 euro. Ndërsa portretet e ndryshme bashkë me transport kapin vlerën 20 euro. Që 5 muaj, kom fillu me punu regullisht, pa orar. Fillim kom menu që vetëm pju pëlqen puna janë, po mas disa dite kanë fillu porosit e para. Edhe pse jo, kom fillu me bu pun të përdiqme. Mirë, shumë bukur edhe histori interesante, në vërtet, jam ashin të ligat ata që e kanë hek për punës për shkak shtatë zanis, nësë është e vërtet, së dhe keme na tërgu shpresa, është e vërtet, ajo. Po, ka njerë, përshek, kur ka sfidat noja, njerë e gjenë një rrugdalje, ndështë ata është shumë a mirë se të kishë punu të dikush tjetër. Shto, e kishë e ka një të mirë që shtojnë, ndërkash, dona nuk është që e ka një punë të ri, apo që punën në salon, në dhomën e pritjes, shpesh herë punën edhe në dhomën e gjumit, atëherë kur që shta dhe vetë kur ka ku, kur e qatë djali me flajt, mirë por shumë shpejt nëse veqë e jetën mirë, atë e ndohës që e bënë edhe një punë të ri të vogël edhe personalizohet shumë a shumë në qatë drejtim. Ja, pa shumë një. Faleminderit shumë për këtë story shpresë. Të cilën, shpresa na e sjellë pasërinë në blokun e shënimeve pas orës 8:30, po tash erdhi koha për tëpin.